Geni Show, Kosova Gaming TV, unë jam Shuki. Sot jena të lujt gëta 7, hesin e 15. Okej, po vazhdojmë që aty ku kina mbet, në episodin e kalon e kini po dhe ju. Jena këtu bashkë me... A që dhani ani kush është? Shefe Pula, kry, se po të vjen më të lujt. Jeni me mu Granitin edhe Shukin. Këtu ka dole, kina mi gry kejt hojshtat. Kina me bu dhe po. Tajna është ta blejme dhe na jaf. Shuki t'i vyna o do kjera me vdej su s'po shumë. Ni kjera komune, fukar edhe kjen Kosov, shka me po. Ni kam 20-30. Boma ni kjera si pa pare, mas te bëjmë ne pare për ty. Veq a mëj, se në vend kisha e plash, që të kursi për ty. Apo shesh që s'ke a emisioni që thash rusë për mëjt? Po bre, që kjo apë i nolë ti me snajt? Jo, të shpia rusit me shku me mëjt. Po që aja tjetra tja, a kem të full për sto dhe me shto me snajt? Jo, aja tjetra po... Dje dhe ato shudet, ato kryesuri një pa flet me mëjt. Po, atë qështot e... Jo që të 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 shëmë që shëmë që e qita basket ma të fort në bot, je... Qëtu ta shka muzika dhe... Qëtu ta shka muzika dhe... Se ju shkojnë ajnë letaj me mërë qëmëtën. Po... Okej... A du shtimi mëtë, a du une me mëtë? Ti të majtën unë gjatën. E ta shë cina majtë, e jo tja e jam, ja. Duhet njejt e genë. Jaaa... Ishtë kjarë që erdhë është. O? Ti e mytë këto djatën, unë që apo me shonë. 3, 2, 1... Ajt, dule këto... 2, 1... Tsh, tsh... Aaa, se ku bekë! O, që që kesh du kryta. Mere kurumën. Shka bësha përështi këto? Jo, masit përshka i pori. Edhe i mytën për i kurume, a këtëjve për është ta qavone. Dalët dyshe rash. Vish kërë e poshë është të pionim. O, për më isha më shpejt me shkum. Më zdel për i kurume paj. O, në lepa deri, këna më ngullë. O, vish pak të ishe sormën. Mira, jo, një arsë më në mërë, jo. Pa i këtë... Pa thësh më spedale? Qa është të rrej, se më s'ja u këthe ka dera jote. Më t'i pe, gjuj, nisja gjuj. Ure se ku prish dherë. Ti s'ki dherë, shqiptar. Po, bora. Ti s'ki rjetë. Ti nuk ki dherë, s'di a s'peshe. Po, të ure ka dherë. Të unë s'peqet s'ki dherë. Ta shë e një screenshot që dënë. Hajt dherë vish mere që unë të në dhe hëpë që do. Si dele mere. Pe. Ika. Të unë peqet si s'ki dherë. Ika shok. Qërë mirë. Që ka dhe flamuri për shqirë dhe flamuri kontar shqiptar. Ka unë a ka shqirë për shqirë. Ka dhe ka ti edhe ka unë. Që qëta shë bëjnë një screenshot edhe shë. Mërë e screenshot edhe mëse e skajt ma qësh. Ta shë qysh kina me ikë shumë letë policis, krejra shkoj. Ish para ka e mejtë në të është me pishtimi. Ma edhe ma qësh pasale. Këthej ka ti. Osë ma qëtë tash se blokut. Po për të ta ukon, e vë të mejta që ukonë. A, mire, e bona, kime po tajnë. Ajde. I ti ka policisë po mdojët, po jo. Je ngullë në to, oda. Jo, po e di shë a ku me bo, hej. E ku me gjithë benen e fort që ku me bo edhe video. Qysh mi ikë mas leti policisë në Los Santos. A të se të henë. Dhe dhe në që fësët një e këm pak nuk vinë shëmë. Nuk hinë aty e ta. Nuk pak. A më jo e nej pushtë. A e mytër ata Blashkovski. Të kështë ta kanë me hi krejt mërëna. Ja, se aty ata këthejnë edhe mo i hu. Po dhe e dvarëtë. Po dhe shune që shja pështjeli këty me... Da, të na emisioni që në story mode që i vjedhë kejta të porë, dugotin. Po, ma shumë po. Që tash mu prishderë, jo, alas ku ka prishderë. Êshtë një furë, kure vidhë që atë dukotin, ti tash edhin që i përnë edhe me investu porë atër, në këto ho.
para se me vill, ju, mas ishte e vesh dukotin, as di para, me ble ato aksion e një kompani, me ble aksion, ose me shqip, që e fyshë puna, e ta i mën është mi fitu, 2 herë, ka 40 milana, që është do diqka. A se kom përru atë farë. Ose në se mas i e kom kry kejtë të tonë e kom përru. Në internet e kom përru. Po kur është me bërë e për emisje? Që? Ata dhe i njësë. Që ata dhe i njësë e të mjekin, më këtë në së mëshoj. Një dha që e instar gëmë e helikopter në venë. Brej që atë të dihën. Ata e të vjekë. Deli grojë normal, po tani. Që është të dhe? Shefe pulla kryt, se po t'vje me t'ly. U kry. Shkojmë. Tash mas këti misioni, djel bevish ka për mas. Mas këti misioni është edhe finalja. A t'ja u shkruj që jeme lukta me neve? Po, shkruj. Unë e t'vëziti pa pare. Po, thuj ka 20%, jo ja, pa parën, ma shumë ka 20% që t'jam. 20% ik. Këtë 20%. Mu m'jap ma shumë, a? 20%, kë 3 ka 20%, njo ka 30%, se unë e kumë bledhe misionin. Unë e boss, unë e që se t'u s'u jam piq. E boj, hajt punoni për mu pa parën që t'jam. Ku jeni shok të mi, dosta të mi, janana të mi. Mos harroni me bo like, share, comment, subscribe, djem. Që edhe këta e pas kanë kry njëtë në ku. Këta janë orë shumë aherët. A po shka bo? E kanë mytë të rusin. Ta parkoj ku rumën që ty. Ta shë unë jam prizoner, me nëzi për e plasë qatë. Ta isha me po qatë misjanë dhe me shkru, vrosja Isa Mustafës. Jo, se na qesim burë. Qa ho lije që është të lesë. Bile kena me bo një vedjo, ta gazaj dhe pak ma bon. Njo shumë. Se s'po bon me hi? Qështë se ka erë vetë. Okej, tash. Po. Kjo ke video. Okej, hina. Që gati hinë mrena. Shok, bosanaj me bo like, share, comment, subscribe. Vazhdojmë. Emisionin tjetër. Më po që keni. Që plani. Ja pruni ky. Qëtojnë ndërprejmë na, mas ne vazhdojmë apet. Stop.